Ku me kallë Kosovën? Po, Serbin e kallin çifta tu. Wow. Qysh? Po dhe, a është gjykata, a është gjykata speciale produkti Serbisë, apo thoni? Kështu, kështu ti kollan, nuk kallet Serbia me hemorroide. Jo, Haradinaj, Haradinaj, t'lutna. Jo, Haradinaj, t'lutem, jo, Haradinaj. Gjykata është e Serbisë. Jo, dëgjam, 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 t'lutem që të dy. Mos ma keq përdor një studion se nuk jam direkt. Dëgjam, Vullnet Serbia kallet kur të dënohen, por jo kur të lirohen, jo kur të dënohen. E qysh kjo e ka bo kalljen në dy aspektet, a? Unë e thash se Kosovë nëse marrin vendim të nusë, kallet Shqiptaria sepse, kallet Kosova sepse, i kallet e drejta e shpallë shtet nga një ushtri çlirimtare në kombinim me NATO që ka pru drejtën e shtetit. Dhe ja jep të drejtën Serbisë me kontestue pavarësinë e Kosovës. Edhe pas 100 vjetësh, ma de. Azdren Shalja, do me të përshëndet, Haradinaj. Respekte. Zoti Haradinaj, unë e kom një pyetje tash. Me 16 është akt vendimi. Nëse lirohen, jemi këtë në fest. Nëse dënohen, para se me bo protest, unë jam dakord me bo protest, pa këto e terma mi kallë mi këto, a ka në kush, a ka në instancë në shtetë tonë, a ki informacione ti si pjesë e këtyre zhvillimeve, që na do të bo gati edhe me rigjykue lëndën në apel? Nëse, shisho, ajo lënda automatikisht kon në rigjykim, sepse është kalla dytë dhe çfarë do vendimi që merr edhe lirimi munden mu anku prokuroria. Qartë, qartë, po. Një shkallë e dytë. A jemi përgatit, a jemi përgatit për apel në rast se dënohen? A jemi, a presin dënimin e së ndodh, pastaj apelin? A kemi bon hapa para se me ndodh akt gjykimi? Jo, jo, nuk e thash kot që duhet ta kemi model Kroacinë që ka bo për Gotovinën. Po pra. Por për me asqaru njerëzve mirë, njëgoni, por njerëzve me asqaru mirë, edhe këti djalit s'di sa vjet i ka pas kur ka qenë protestat e minatorëve, a kujtohet? Na kujtohet kretëve, i di mbi librave. Edhe atër është quajt o kallë Kosova, njerëz me 16, me 15 shtator, 16 shtator, njerëz nuk duhet me prit autobusa, njerëz duhet mu nis kom. Mu nis kom, më vërshu, më mush këtë rrugë të Kosovës me njerëz që e presin, që e presin dhe duhet ta presin lirimin e Thaçit. Unë ende besoj, dhe me që thatë, në kopsin që është Amerikan, nuk mu e dënon Wesley Clarkin, James Rubinin dhe të tjerë të cilët janë konë autorët kryesor dhe bashkëluftëtarët e ushtrisë çlirimtare. Ku ju pret juve 16 shtatori, Haradinaj, do t'jeni atje? Mu pret në Kosovë, duke e prit Hashim Thaçin që t'ja jep dorën për lirim.